Și cu de doașor, e nactu me nivel pak mandryshe, e name një reper, i cili është vis ftyr publike tashmë, e përkën bëhet fjallë rrinë në meneve, ju kalëzën storja në vazhdem. Get down. Get down. Get down. Yeah. Get down. Check this out. Na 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 na. Ski nevoj mu bo ma ngot me rej me thirë me mit me vrat. Ti vazhdoj e ku të mejt, me qatë lap jo me qatë tjeq. Bën e tonë të nsa ma herës, bën ku jeni shoku në mbi. Mëni me mvet, se e boj, se e du pët garantoj. Kur djem puna për krahësime, kanë me thonë garantë. Oj, ti ngo seri, veç kur t'ja nisi me one two. Ma i shek se ripi, nuk e bëj për lek, se vet jam shmek se bring it back. Bi rap me bit vëz, bi ma bo, bi ma bitëm, bi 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 as. Po bire bir notën, e ditën, e di shumë i se ku shëm. Ski nevoj me ditë te, e di shumë i se qa thëm. Ski nevoj me thonë dhe te, mëni mëno ju vetën, e vetën se a moj e bëjën t'njejtën. Po nuk keni kapacitet, sa të mënoni me marrë tjetën. Dek se t'i ka me mija fjallë, su një vënd t'i kur me m'fallë. Rejve nevojnë arrit më men, mu m'alëshon e ty t'anojnë. Kora ta që sure bu si nana, sure bina ton që i bina nana. Edhe për ata që nuk jo mril, you do it for money but I gotta feel. Për ata që sure bu si nana, sure bina ton që i bina nana. Edhe për ata që nuk jo mril, you do it for money but I gotta feel. Ok, Ines, a mund shumë nga të regu pak ma shumë për vetën? Që sa mirë është me rap? Sa ka një ki, sa album e ki? Me muzika kom fillu dikon rrëdhë vitit 2004, kërë kom njëzu kongën e porë profesionale. Të njëzu me i kom dikon rrëdhë 130 kongë edhe rrëdhë 5 mixtape pa album. Ok, a mund shumë nga full pak për spotet? Ku i ki bo, me ka një ki bo? Videoklipin e porë Get Down në kom kry me AG Production dikon rrëdhë para 6 muje. Dytin e kom kryu në Gjilan me Biggie Major dhe tjetrin e kryu me Jetik Dolin. Edhe me këna pa në do spote që në konë që i ki pak ma mëtim, që ka pas shumë e repera mësa fer në spote. A jënë konë ata që t'kan inspiru edhe që ti ki vazhdu ma të tja i ki pas vis t'i është do sta? Mëj me thonë ma shumë si do sta. Nuk ka pas shumë repera, u konë MC Krisha që i kom edhe dost edhe Gjivajteri edhe ta dost të kom. Tjetër, a mund shumë nga folë diska për spotin e fundi si u dalë që tash? Underground to Up to Down o kryj dikon rrëth para një muje, projekti. Êshtë diska më ndryshë për spotet tjera, tematika është amë asi popit të dhe tam nuk odë më thonë nëjë sen ma komerciale diska. O bo, më më thonë o bo ma shumë për qefi, jo për televizion, o bo të amë në spot i rrugës. Okej, a mund shumë nga fola, do me bashkëpunu hala me këngëtar tjera, dhe pse këna pas i ki disa bashkëpunime me këngëtar tjera, ose a pritës për tiri, a pritët album të ri, qka presim na, se njëse? Për momentin jam gjiri me të spoti të ri, kongë është diqka ma ndryshë për tjera, o kome kongë diqka ma komerciale, pasi që dhe qasi për ljup të regu, gjithashtu jam në përfundim të mixtape-it Live the Day Dream Tomorrow, është mixtape underground, me ta po menoj me përmbyllë, do me thonë, muzikën ta më në që shbot për qefi, me fillu ma ndryshe, do me thonë, me bo ma, mës me thonë, business në klapa, me bo, do me thonë, muzikë ma për kafisha, për kjere, qëfare du të me bo. Ok, a menojnë që për shambull nëse bën muzikë komerciale, kemi pasë fama shumë. A e bën muzikën për fama, a e bën dhe që se për e një? Aktualisht në trek të na ma shumë ngotë shumë ma shumë muzika komerciale edhe është puna që du të me bo që ato pasi që këjtë po ljupin me bo që asë muzike. Në krasëm spot i parka okon dëri sa okon diska ma komercial me thonë në muzikë
krasim e spotin e tretë që bo, është shumë a indëgjum, o transmitu shumë a shumë edhe thjesht nëse publiku menon që duna me bo se e ngojnë ma shumë qatë muziku, ne duna mi përshtat edhe aty nëse bëllë kom bo muzikë për ma halë, dhe me thonë, o puna me bo diçka ma shumë. Gangsta, gangsta, tjerë që më ka mu i vrej. Fall me midhon me nuk ti marre para me noqe. Kus ti blejmë atra që ku mund dit ku letën se sa ti në mujt. Me rekej grupën me veti unë e një ka një ti muj. Se bëj për qefi jo për dhip qa ka për funi fundit. Nëse repi jo i prapt atë në tonë një mi fundit. Bi rap me beatbox, bi ma boom, bi ma beatën, bi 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 ash. Po bi rap bir notën e ditën ta shje bo pishmën që ke sho shumë dalash. Ishe bo gangsta, ke dhën fëtën e kalash. Unë e jëm has gang sera, si që ki qef me kon tim, ki trasti i kopti. Unë e jëm i furti, po dën me kon ma nalt. A tër ka pëm për dore, ti i shkru më veç dy resta. Dhe se unë e mushin një fletore. Tëra ta që sure bu si nana, sure bina ton që i bina nana. Edhe për ata që nuk jo më rin, you do it for money but I gotta feel. Për ata që sure bu si nana, sure bina ton që i bina nana. Edhe për ata që nuk jo më rin, you do it for money but I gotta feel. Get down, get down, get down, get down. But I gotta feel. Për ata që sune bu si nana, sune bina ton që i bina nana. Edhe për ata që nuk jo mri, you do it for money but I gotta feel. A menon për shambull që vishë masë është pak ma shumë track muzika komerciale, a menon që mundet nesër me dal një reper i ri me bo muzikë pak ma mirë se të edhe thjesht me qitë pej loja? E kina herë që atë tu që thjesht kanë me qitë pej loja se vinë repera të ri? Se për shumë që nëm stop ka të ri edhe vishë dalin ashtu? Po, nuk dhe puna, se reperat e na ka shumë konkurencë, ka shumë reperat mirë. Nuk dhe puna me qitë për piloja, une nuk menoj që hip-hopit në të na bot veç mu disirat me njëni tjetrin, me sho njëni tjetrin, si reper me rëndësi është me rrit hip-hopin si shtetë, si kulturë që shëgjim të na. O shumë i zhvillum, ke mundësi me mëri mu bot dikon rrëdh veni tretë në Evropë që e bën hip-hopin matë mirë. Nuk dhe puna veç mu disirat, mu sho me njëni tjetrin, thjesht, nëse me nësë milion fleshat që ka thunë dhe kresha. Qëllë, milion fleshat, nëse atëna i konvenon me më shamu, normal, mësë me prek u zotë, nëse nuk është i knashme me një tekst teme, nëse menon që nuk është ashtu thjesht mund me shprej, si unë që e kom shprej, krasje me do repera që fakt nuk janë repera hes për menimin. Qëllë, që thuj, shkojnë a klap shita mangu pa, në fakt shita se si janë, a shqitare. Ok, tekstet, a shkru në vetë? Normalisht, tekstet i kry vetë. Muzikën punoj me shumë producenta, punoj me producenta 3, është Blacky Beats që mi bëjë instrumentalat, kove fundit jëmë të punu edhe me një producent pejët Zion Beats, instrumentalin e spotit 3 e ka kryu Lloro, një zunë Dog Studio, gjithashto edhe jëmë të punu diçka me Big Bangin, që jo konsideraj shumë si producent i mirë. Ok, a mush me atërgu pak? Ka inspiru është që me qëtua, nështë ta e në krejtë qëto që ka i përmene, që ty të shtinë mi bojë sësane që ka i bënë? Mixtape-in që ka me dalë tash, do me thonë, mëj me thonë që i kom ledhë krejtë atë tekstët, krejtë atë mlefin që e kom pasë në veti, qatë shumë ka muzikë për jetë, ka muzikë underground, do me thonë që me që ato kom dashtë mu qëfry me një fjallë dhe me lonat muzikë me marë me bo muzikë sa për trege. Unë muzikën që ato që e ndjeje, thëmë, dhe më thonë, edhe nëse kom e bo nesër muzikë për klab, a për femna, unë një mjeri që da një klab, ose që në zonë e femën, e në e sena, a shqyqare, o punë, dhe më thonë që edhe që ajo është underground, edhe të na e kom pojë kanë kështë kuptu edhe muzika që i botë për dashni. Dhe më thonë, se cilë njeri mund me dashë dika nëse në e sen, nuk ka lidhje kur gjë për menimin tem, zdo me thonë, dhe më thonë që s'kin djejnë, adhë nëse bëm për dashni edhe që ajo për menimin tem është underground, thjesht për qatë për vete që ata që për ndjerë. Fëndirit shumë, ka krejt për njëve. Fëndirit, ajo të gjithë, fëndirit.